Në tërsi, si kurse në të gjithë vëndin, vitit 2023 ka qenë një vit i sukseshëm për policinë e shtetit në të gjithë parametrat e sigurisë, dhe pas një zëtim, vitit 2023 mos konsiderohet si viti me nivelin më të mirë të sigurisë, po të kemi parasysh që vitit 2023 ka qenë dhe viti një rekordi historik të numrit të vizitorëve të huaj që kanë zgjedhur Shqipërinë me mbi 10 milion turist huaj.